na duhet. Do vësh njërin këmbë këtu, këmbën e majt, bravo. Mbau ke supet, supet, supet. Ja, ke supet, supet. Bravo. Ape kapave. Super, super, super. Super. Këmbën këtu. Po e kam këtu. Interesante, nuk kam marr ndonjë burr. Çikolar, çikolar. Nuk kam ndonjë burr vetë. E po dhe unë si kisha ibn ai burrin ai, kështu që gjithmonë një herë të parë. Gati të zi. Në rregull jam. Profesor Shifti si duken, frikacak, frikacak, në rregull.